Numri lartë të infektuarve nga COVID-19 në Durrës ka bërë që pranë spitalit rajonal të shënohet një fluks pacientësh duke bërë që të plotësohen edhe të gjithë shtretërit e përcaktuar për këtë kategori. Burime për Adrianet bëjnë me dije se reparti I infektivit është I tembushur, ndërsa po mendohet për hapjen e një pavioni të ri, por mungon një njoftim zyrtar në lidhje me këtë. Ndërkaq, siç vjet rende nga pamjet, pacientët nuk transportohen me barel nga autoambulanca, por ngjiten të shoqëruar nga familjarët, në mungesë edhe të oksigjenit që do duhet të ishte instaluar në ambulanca. Po kështu prania familjarëve të cilët çojnë ushqimet te të afërmit e sëmur është e dukshme. Ndërsa në repartin e urgjencës, pranë spitalit rajonal Durrës, testet e shpejtë po aplikohen vetëm për ata që paraqiten në gjendje të rëndë dhe jo për të gjithë.